për dyshime për padrejtësi dhe për standardet e dyfishta. Ne jemi këtu sepse besojmë në të vërtetën, besojmë në të drejtat e njeriut, besojmë se digniteti një populli nuk mund të shtypet nëpër korridoret e mbyllura. Dhe besojmë se drejtësia duhet të jetë e njëjtë për të gjithë, pa paragjykim, pa qëllime të fshehta. Sot kujtojmë edhe një herë të vërtetë që askush nuk mund ta fshijë qeverimtarët tanë, Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi, janë vetë historia e Kosovës. Ata janë pjesë e kapitullit më të rëndë e më të ndritur të betejës për liri. Pavarësisht çdo procesi gjyqësor, roli i tyre për çlirimin e vendit është i padiskutueshëm dhe mbetet i mbulitur në kujtesën e popullit. Ne kërkojmë trajtim të veçantë, nuk kërkojmë trajtim të veçantë, kërkojmë drejtësi të drejtë, kërkojmë transparencë. Kërkojmë që çdo procedurë të respektojë parimet themelore të lirisë dhe prezumimit të pavajësisë. Kërkojmë që historia e një populli që ka luftuar për mbijetesë që mos ketë përdoret në procese të njëanshme. Protestojmë paqësisht, por me zë të fortë. Mjaft me standarde të dyfishta, mjaft me proteste të njëmëruara, mjaft me vendime që duhet në politike, se sa juridike. Drejtësia vërtet nuk ka frikë nga drita, nuk ka frikë nga vërteta. Prandaj edhe ne sot më shumë që me ka uzën tonë për gjiri për Hashim Thaçin, Recep Selimin, Jakub Krasniqin dhe Kadri Veselin. Jemi me ju. Në vazhdim kam nderin dhe me përgjithësi shumë të madhe do të lexoj letrën të cilën e kemi përgatitur dhe e cila do të jetë në duart e të gjithë anëtarëve të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Të dashur anëtarë të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, dëshirojmë të tërheqim vëmendjen për disa çështje kyçe dhe shqetësime në pritje në lidhje me funksionimin dhe mandatin e dhomave të specializuara të Kosovës. Si përfaqësues të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, ndjem një përgjegjësi morale dhe institucionale për të informuar anëtarët e kësaj asambleje rreth zhvillimeve që ngrenë dyshime serioze në lidhje me drejtësinë dhe besueshmërinë e këtij procesi gjyqësor. Këto janë pikat tona kryesore dhe shqetësimet në lidhje me dhombat e specializuara të Kosovës. Krijuar në përgjigje të raportit të vitit 2010 nga raportuesi i Këshillit të Evropës Dick Marty, i cili përmbante akuza për trafik organesh dhe krime të tjera të rënda të dyshuara se janë kryer nga ish anëtarët e UÇK-s. Me 25 janar 2011, Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës e miratoi raportin